Kryeministri Edi Rama nga Lushnja ka paralajmëruar ndalimin e hyrjes së nxënësve nëpër lokale gjatë procesit mosimor. Ky është vendimi i dytë i cili do pasojë ndryshimet ligjore për ndalimin e pijeve energjike për të miturit. Rama ka sqaruar se qeveria po përgatit një vendim që do të përcillet të gjitha pikave tregtare, duke paralajmëruar mbylljet e bizneseve kush nuk e zbaton. Do të ndalojmë hyrjen e vajzave dhe djemve 9-18 vjeç në lokal gjatë orëve të mësimit. Asnjë lokal, asnjë klub, asnjë disko, asnjë lloj njësie tjetër nuk do duhet të lejoj nxënës shkollash që hyn në lokal gjatë orëve të mësimit. Do ta përcaktojmë shumë qartë se çfarë është kjetë parasysh me orë mësimi, sepse e dim shumë mirë që ka edhe dy turne orë të mësimit. Gjatë bashkëbizetimit me qytetarët në Lushnjë, Rama ka sqaruar edhe vendimin për ndalimin e telefonave në shkollë. Sipas tij, deri në fund të këtij muaji do të vijojë ndërgjegjësimi i nxënësve. Në nëntor ka paralajmëruar masa ekstreme, jo vetëm për nxënësit, por edhe për mësuesit. Mbas fundit tetorit, celularët do të sekuestrohen dhe nuk do të kthehen më mbrapsht. Kush vjen me celular në shkollë dhe kapet e humbet celularin. Sipas anketimeve, rezulton se nisma e qeverisë është mirëpritur nga prindrit.